Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Luksemburgu do të jetë sot negocier në kryet e diplomatëve të vendeve të BE-s dhe të Ballkanit Perëndimor për shkak të sfidave të sigurisë. Raportohet se BE ka përgatitur një dokument orientues për bashkëpunimin me vendet e rajonit në këtë fushë dhe i njëjti do të diskutohet në takimin e përbashkët ministror. Bashkimi Evropian është duke rritur bashkëpunimin me vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor në fushën e sigurisë, mbrojtjes dhe politikës së jashtme. Sfidat që lidhen me politikën e jashtme dhe të sigurisë janë gjithnjë më komplekse në rrethanat e tashme geostrategjike dhe kjo e vën rendin evropian dhe global në rrezik, thuhet në dokumentin që pa Radio Evropa e lirë. Rëndësia unitetit, vlerave të përbashkëta dhe qëllimi përbashkët brenda familjes evropiane janë gjëra përsore, sidomos me partnerë që aspirojnë të bashkohen BE-s, thuhet po ashtu në këtë dokument. Kryesia Kuvendit të Kosovës mbahet sot mbledhjen e radhës, ndërkësh në rendite ka shumë pika. Mbledhja kryesisë mbahet me fillim në orën 11. Do të ketë shumë pika për të diskutuar, në mesin e tyre në rendite është edhe votimi për themelimin e një komisioni hetimor, si dhe votimi i statutit të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, pastaj në lexim të dytë i prekligjit për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor dhe shumë pika të tjera. Gjykata Supreme e Kosovës është negocier e konferencës së 14 të kryetarëve të gjykatave supreme të Evropës Qendrore dhe Lindore. Fejzullari Gjepi, kryetari i Gjykatës Supreme të Kosovës, tha se përmes diskutimeve në këtë konferencë synojnë shkëmbimin e praktikave më të mira për forcimin e sistemit gjyqësor. Me këtë rast ai foli edhe për pavarësinë e gjyqësorit, derisa tha se disa herë ka pasur tentativa për ndërhyrje. Ndërsa kryetarja gjykatës kushtetuese Gresa Caka-Animani foli për rëndësinë e ruajtjes së pavarësisë së sistemit gjyqësor. Pavarësia e pushtetit gjyqësor buron nga gjyqtari, nga profesionalizmi dhe qëndrueshmëria e tyre. Konferenca do të vazhdoj edhe gjatë ditës së martë. Ne duhet të punojmë parreshtu për të forcuar e të qëndrojmë vigilant për të mbrojtur këtë pavarësi nga kushdo qoftë. Është evidente që pushtetet tjera jo gjithherë pajtohen me gjyqësorin e pavarur dhe jo në pak raste kemi tentativa për të ndërhyrë qoftë me nisma për ndryshime kushtetuese ligjore, me uljet pagave për gjyqtarët, qoftë me deklarime publike të qeveritarëve e të tjerëve për çështje në shqyrtim në gjykata, që përfaqëson cenim të rënd të pavarësisë së gjyqësorit dhe paraqet presion të papranueshëm në raport me punën e gjyqtarëve. Pa këtë pavarësi, vetë themelët e shoqërive tona demokratike janë të paqëndrueshme. Pavarësia e pushtetit gjyqësor në esencë buron nga gjyqtarët, nga profesionalizmi, përkushtimi, integriteti dhe qëndrueshmëria e tyre, nga pasioni dhe besimi i thellë që pavarësia e gjyqtarit, pavarësia e pushtetit gjyqësor është baza e sundimit të ligjit, esenca e vlerave të demokracisë. Në trendet dhe sfidat me të cilat ballafaqohen demokracitë në rajonin e Evropës Qendrore dhe Lindore dhe jo vetëm, vlerat tona të përbashkëta mund të mbrohen e kultivohen vetëm përmes bashkëpunimit. Në gjykimin ndaj shkrerëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës në Hagë, ka nisur dëshmin e ti ish ushtari UÇK-s Kurtesh Fondaj. Ai është dëshmitari 73-i prokurorisë në gjykatë. Sipas përmbledhjes së paraqitur nga ZPS-ja në gjykatë, Fondaj është ish ushtari UÇK-s në zonën operative të Peshtrikut. Dëshmitari me numër 4744 është ish ushtari UÇK-s. Do të flasë për mënyrën se si ka funksionuar shtabi përgjithshëm i UÇK-s, ka thënë prokurori Matthew Halling në seancën e së hënës. Prezidenti i Shqipërisë Bajram Begaj po qëndron për një vizitë në Kosovë. Ai të dielën u shpall qytetar nderi nga komuna e Deçanit. Ndërkaq sot shefi i shtetit shqiptar pritet të qëndrojë në Drenas ku do të marrë të njëjtin vlerësim. Begaj do të vizitojë edhe qendrën për promovimin e të drejtave të grave në këtë komunë. Po ashtu, ai do të bëjë homazhe në Glanasell. Prezidentja Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se është krenare me djemt dhe vajzat e FSK-s që dëshmuar për kushtim dhe rezultatet të jashtëzakonshme në akademitë, kolegjet dhe qendrat profesionale ushtarake amerikane më prestigjioze në botë. Ajo ka përmendur emrat e disave për të cilët thënë se e personifikojnë më falni të ardhmen e FSK-s.
Krenar me Agron Muratin, Alban Bujupin, Alban Bunjakun, Albert Kuqin, Albin Bytyqin, Andrin Vuthaj, Arbnor Hoxhan, Shpresa Gashin, Vesa Ibrahimin dhe shumë të tjerë të reja e të rinë të cilët personifikojnë të ardhmen e FSK-s. Sot është dita e fundit për rekrutimin e kadetëve të rinj. Kështu është bërë ditur nga Ministria e Mbrojtjes. Konkursi ishte shpallur me datën 3 qershor për rekrutimin e kadetëve për vitin 2024-2025, derisa ishte vazhduar deri me datën 24 qershor. Sipas njoftimit të ministrisë, data e fundit për aplikim është pra deri më sot ku ne po flasim. Të gjithë kandidatët të cilët kanë konkurruar nuk kanë nevojë për rikonkurim, thuhet në njoftim. Pjesëtarët e KFOR-it trajnohen për kontrollin e trazierave, publikohen pamjet gjatë ushtrimeve. Njësia specializuar shumë kombë për emisionit të NATO-s në Kosovë, KFOR ka zhvilluar aktivitete trajnimi për kontrollin e trazierave të turmave në Prishtinë. KFOR-i ka publikuar edhe disa fotografi teksa shihen pjesëtarët e karabinierit italian duke u trajnuar. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut votoi mbrëmë qeverinë e re me 77 vota për dhe 22 kundër. Kryeministri i shtetit zgjidhet Hristian Mickoski nga koalicioni qeveritar i përbërë nga VMRO DPMNE, partit nga koalicioni Vlen dhe Znam. Deputetet e LSDM-s dhe të Majtës votuan kundër qeverisë, ndërsa Fronti Evropian që drejtohet nga shqiptarët e braktisë seancën pak para përfundimit të saj. Blerim Bejeti, koordinatori i grupit parlamentar të frontit, tanë se nuk do të votojnë për qeverinë e re, sepse si pas ti nuk ka legitimitet nga komunitetet etnike. Instituti Hidrometeorologjik bën të ditur se java e fundit e muaj qershor në Kosovë do tjetë me mocë jo stabil, me shi, shtrëngata dhe në vendet të izoluara kushte për breshër. Sot do të mbaj mocë me e djelë dhe me vrancira të shpërndara. Vrancira gjatë ditës parashien të intensifikohen duke krijuar mundësi për rigë shiu, ndërsa në vendet të izoluara parashihet rreshtje breshi. Temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 14 dhe 18 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës parashihen të lëvizin ndërmjet 27 dhe 33 gradë Celsius. Pas rreshtjeve të shumta të shiut në disa vende të Kosovës, ka pasur edhe probleme me energjinë elektrike. KEC, përmes rrjeteve sociale, ka bërë ditur se disa lartëpërques në për rajonet të ndryshme të vendit e janë jashtë funksionit. Rajonet më të prekura janë Prishtina, Peja, Prizreni dhe Ferizaj. Fal intervenimit të menjëhershëm të KEC-it, në disa vende ku është stabilizuar moti, disa dalje tashmë janë rikthyer në funksion, ndërka që ekipe shtesë janë aktivizuar në të gjitha vendet e prekura nga këto rreshtje shiu për të rikyçur konsumatorët sa më parë, për çka kërkojmë mirëkuptimin e tyre, thuat në njoftimin e KEC-it. Ka vdekur poeti i njohur Agim Doçi. Doçi ndodhej prej mëngjesit të së shtunës në reanimacion në shërbimin e neurologjisë në QSUT, pasi pësoi hemoragji cerebrale. Doçi ndroi jetë në moshën 76 vjeçare. Ai ishte një prej poetëve më të njohur veçma si krijues i poezive të këngëve shqiptare. Në bashkëpunim me emrat e njohur të muzikës shqiptare, Agim Doçi ka marrë mjaft çmime. Shumë krijimet e tij kanë mbetur hite dhe janë në arkivin e RTS-s dhe muzikës shqiptare. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkëtakohemi në edicionin e orës 12. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.